Njihet si kapo i bandës së çobenjve. Ky është babai i Marina Farës dhe ishburi i Elit që e mbajti të fshehtë. Po thuaj se asnjëherë nuk e kemi parë këngëtaren Eli Fara në krah të ndonjë mashkulli, qoftë ky dhe ishburi i saj. Kjo pasi këngëtarja korçare është ndarë nga bashkëshorti i saj para shumë vitesh, kur Marina, vajza e saj, ishte disa muajshe. Por edhe më pas Eli nuk është martuar më. Pas ndarjes, ajo ju përkushtua vajzës dhe muzikës duke mos nisur më asnjë lidhje tjetër dashurie, ose të paktën asgjë nuk është konfirmuar, edhe pse thashë themet nuk mungonin. Por e dini se kush është babai i Marinës? Babai i Marinës dhe ish bashkëshorti i Elit njihet si Lul Kapurani, por emri i tij i vërtet është Vangjush Kapurani. Edhe Marina mban mbiemrin e tij, madje ligjërisht në gjendjen civile ajo quhet Rogjensa Kapurani. Mbase emrin e tij nuk e keni të dëgjuar, por Luli ka pasur probleme me drejtësinë para disa viteve dhe njihej si kapo i bandës së çobenjve. Sipas burimeve, Luli jeton në Korçë, por prej 20 vitesh nuk dihet se çfarë bëhet me të.